Unë dëshiroj që kjo ditë jetë e bekuar për gjithë shqiptarët. Sikur se vjen mesazhi nga feja për harmoni, për komunikim njerëzor. Këtë parim dhe këtë tipar themelor të humanizmit duhet ta kenë të gjithë, pa përjashtim. Sepse duke qenë bashk, duke qenë në unitet me njëri tjetrin, për çështje të mëdha. Sepse diversiteti i jetës patjetër të jep mundësinë që të jesh ndryshe nga tjetri. Po për të qenë bashk, për gjëra të mëdha, atëherë Shqipëria do të jetë më shpejt në Evropë. Festa e Nevruzit ka gjithë domethënë janë brenda vet fjalës Nevruz, që do thotë ditë e re. Nuk ka koincidencë më të bukur se sa pranvera që është rilindja jetës së shpresë të koincidojnë me këtë festë fetare. Por koincidenca më e madhe dhe më e bukur se të kujton 22 marsin festën e demokracisë të 19 viteve përpara. Urimet më të përzemërta bektashive shqiptarë, por gjithë besimtarve në ditën e Sultan Nevruzit. Ditë shpresë, ditë besimi, mirësie dhe mirëkuptimi. Duhet të shpreh gjithashtu nderimin tim më thellë për bektashit shqiptarë, të cilët kanë shkrinë në një vlerat hyjnore, njerëzore dhe adetare. Dëshiroj që t'ju uroj që të gjithëve shëndet, t'ju uroj që të gjithëve mbarësi dhe t'ju uroj rrethpar për ata që janë në vështirësi, për ata që kanë njerëz të smur në shtëpi, për ata që kanë pafuqi për të përballuar jetën për shkak të pafundësisë, për shkak të varfërisë, për shkak të 1001 halleve, që të kenë mbarësi, që të gjenë forcë dhe që të besojnë se është përsëri pranverë dhe se çdo pranverë sjell shpresa dhe sjell ëndra të realizueshme. Një urim të veçantë kam për kryegjyshin, për shëndetin e tij, u forcoft dhe u riktheft sa më shpejt në gjirin e besimtarve, cilve i shërben me kaq devotshmëri dhe që e duan kaq shumë për gjithë këto vite të shërbimit devotshëm. Për gjithë shqiptarët kjo është një ditë e shënuar. Dimri mbaron dhe po fillon pranvera. Qoftë një pranverë e mbarë për gjithë shqiptarët.